Mirëmëngjes shikues, përshëndetje. Jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri i vendit Albin Kurti deklaroi se nuk mund të ndikojë ndaj vendimit të Këshillit të BE-s ku bartësit dhe pasaportave të Serbisë të lëshuar nga shtuquajtura zyra koordinuese për Kosovën mund të lëvizin pa viza në zonën Schengen. Ky vendim u mor 7 muaj pasi shtetasit e Kosovës fituan të drejtën për lëvizje të lirë pa viza. Konsiderojmë të pa drejt, e konsiderojmë të dëmshme dhe gjithashtu dekurajuse për integrimin e sërbëve, si do qoftë shteti Kosovës, Republika jonë demokratike dhe e pavarur, e ka forcuar pasaportën e saj si asnjëherë më parë, ndërka që ne nuk kemi mundësi të mëdha që të ndikojmë tek vendimet e Brukselit. Japin qëndrimin tonë dhe qëndrimi jonë nuk mund të jetë i ndryshëm. Ajo që farë ka thënë presidentja, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, është qëndrimi i përbashkët të institucioneve të Republikës. Në Prokurorinë Speciale të Kosovës, po vazhdon edhe sot intervistimi i Ministrës së Drejtësisë, Albulena Haxhiu. Intervistimi i saj ka filluar dje pasi është ftuar në prokurori që të japë sqarime për disa deklarata të dhëna ditëve të fundit. Sipas njoftimit të ministrës Haxhiu, i është kërkuar sqarim për postimin e saj në rrjetin social Facebook të bërë me datën 20 korrekt lidhur me aratisjet që kanë ndodhur nga burgjet në Kosovë. Në atë postim, ministri i Drejtësisë kishte shkruar se Serbia po organizon aratisjen e të burgosërve nga Kosova, më falni. Duke shtuar se ka informacione që së paku në disa raste, këto aratisje janë nxitur, organizuar, bashkorganizuar e lehtësuar nga grupe kriminale të lidhura me strukturat të pushtetit në territorin e Serbisë. Në orët e para të mëngjesit, në PEJ është zhvilluar një aksion kundër mashtrimeve me patent shofer nga Drejtoria për Hetimin e Krimeve Ekonomike dhe Korrupsionit. Lidhur me këtë rast, zëvendës Ministri Infrastrukturës Hysen Durmishi, nëpërmjet një video të publikuar në rrjetin social Facebook, ka bërë të ditur se janë arrestuar disa zyrtarë të njësisë për patent shofer. Sipas tij, institucionet do të jenë të pa kompromis në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Mora lajmin se në PEJ kanë ndodhur arrestime të zyrtarëve të cilët kanë punuar me parë në njësim për patent shofer në PEJ. Ne me KOI kemi denoncuar këto raste dhe me datën 2 shkurt kemi mbajtur edhe një konferencë për media ku i kemi paraqitur të gjeturat tona që kanë të bëjnë me krimin dhe korrupsionin në njësim për patent shofer në PEJ. Unë i falenderoj organet e drejtësisë për veprimet të cilat i kanë marrur deri më tani, dhe shpresoj besoj se kjo çështje do të shkojë deri në fund dhe të gjitha ata të cilët kanë qenë të përfshirë do të marrin dënimin e merituar. Ne jemi të pa kompromis në luftën ndaj krimit dhe korrupsionit. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës edhe sot ka kërkuar që të ndalin sulmet e vetëvendosjes kundër medjeve dhe AGK-s. AGK ka përmendur zyrtarën e vetëvendosjes Deona Mihali, e cila sipas tyre ka vazhduar këtë mëngjes sulmet kundër gazetarëve, medjeve dhe AGK-s. Mihali ka kërkuar hetimin ndaj medjeve të Kosovës për pretendimet e gazetës Boshnjake, që sipas saj është një gazetë investigative dhe nuk është një gazetë regjimesh. Asociacioni Gazetarëve ka reaguar edhe ndaj deputetit të Lëvizjes dhe vendosja Adnan Rustemi, duke e quajtur si të papranueshëm dhe që ka për synim intimidimin e medjeve dhe gazetarëve. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhiku, ka përkujtuar veprimtarin Shaban Manaj në 24 vjetorin e vrasjes së tij. Kryetari i LDK-s ka shkruar në rrjetin social Facebook se si një personalitet i rrallë që dha kontribut për shtetin e Kosovës deri në çlirim, Manaj punoi pa ndalur krah presidentit Rugova, duke mbetur në histori për veprimtarinë e tij të paharrueshme për ndër gjenerata. Sipas tij, edhe pas 24 vjetësh dhimbja mbetet e njëjtë për familjen Manaj, LDK-n dhe të gjithë bashkëpunëtorët e Manajt për pasbardhjen e motivit dhe rrethanave të vrasjes së tij, si dhe dënimin e atyre që kryen këtë akt barbar.
Drëntem të informacionit në qendrën klinike universitare të Kosovës është bërë përurimi hapsirave të rinovuara në klinike në kardiokirurgjisë. Me këtë rast të thanë se tashtutje do të ofronë kushte më të mira të punës për stafin mjekësor, por edhe trajtim më cilësor për pacientët. Rodhe në vlerën prej 750.000 eurove, është rritur për 9 numri i shtretërve, në kujdes intenziv nga 4 në 10, ndërkaq në repart nga 14 në 17, gjithashtu janë zonat e filtrimit të cilët parandalojnë infekcionet intraspitalore, si dhe kemi arritur që gjatë renovimit, me operatorin ekonomik që po ashtu e falenderoj, të zbulojmë 200 metra katror hapsirë të pashfrytzuar. Sot po u renovu dhe po lëshohet edhe një klinik me kushtet më moderne të mundshme. Një klinika që rëndësishme si kardiokirurgia natyrisht do të ofronë për gjithë ata pacientë që ka nevojë në Republikën e Kosovës të marrin shërbimet më të mira, më cilësore, ashtu siç më herët nuk i kanë marrën këtu dhe i kanë marrën në vendet e tjera ose në klinika private. Ka qenë nevoja për shkak kohës dhe amortizimit të bëhet një nërënvjem kështë eksakt, kështë aq i mirë, aq i thukt, e cila sigurisht që do të jetë një lehtësim jashtëzakonisht i madh për vetë pacientët, po natyrisht si një komunitet për vetë stafin e cili i krijon kushte dhe mundësi që ky numër operacioneve në të kohë të rritet, ky numër operacioneve gjithë bëhet më kualitativ, po çka është mundësi që të krijon kushte që krahas numrit krijemi edhe mundësinë që të rritet edhe kompleksiteti i operimeve. Zyrtar të Kecit kanë njoftuar se taksa për rikyqje nuk është job, por lidhet me çështje operacionale. Zëdhënësi i Kecit Lulzim Kresniqi deklaroi në një intervistë në RTK se tashtutje qytetarët përmes faturës do të njoftohen se nëse janë subjekt i shkyqjes si rezultati mospagesës me kohë, do të ngarkohen me një taksë për 15 euro, e që me TVSH shkon në 17.70 euro. Konsumator i cili është subjekt i shkyqjes për shkak të mospagesës së faturës së energjisë elektrike për muajin paraprak, ai do të pranojë në faturën e radhës një vërejtje me shkrim ku specifikohen detajet se ju jeni subjekt i shkyqjes dhe detyrimisht nëse vihet deri te shkyqja e që nuk e paguani faturën brenda afati ligjor sa parashihet në faturë, sepse nëse cilën faturë parashihet deri kur ka afat pagesa asaj, atëherë ai konsumator shkyqet. Shkyqja në këtë rast është ajo me të cilën ngarkohet konsumatori që është 15 euro ose 17.70. Zëvendës presidentja amerikane Kamala Harris ka fituar mjaftueshëm mbështetje për të fituar nominimin e demokratëve për garën presidenciale. Zëvendës presidentja Kamala Harris ka tërhequr mbështetjen e mjaft delegatëve demokratë për të bërë kandidatja e partisë për presidente, raporton CBS News. Ndërsa një sondazh nga Associated Press të hënën në mbrëmje, rezultoi se zonja Harris kishte marrë miratimin e më shumë se 1976 delegatëve të nevojshëm për të fituar nominimin në raundin e parë të votimit. Harris ka thënë se është krenare që kishte siguruar mbështetje të gjerë dhe mezi po priste të pranonte zyrtarisht nominimin. Delegatët janë njerëz që zgjidhen për të përfaqësuar zonën e tyre zgjedhore në Konventën Kombëtare Demokratike, që është ngjarja kryesore e emërimit të partisë. Miratimet e tilla nuk janë të detyrueshme, por nëse totali sigurohet nga tani, kur delegatët hedhin votat e tyre të planifikuara, nga 1 deri në 7 gusht, zonja Harris do të merrte zyrtarisht nominimin e partisë, që nga tërheqja e Bidenit, miliona dollar donacione janë derdhur në fushatën e saj dhe demokratët kryesor janë rreshtuar për të mbështetur ofertën e saj si kandidate demokrate. Duke folur me stafin në selinë e fushatës së saj në Wilmington të Delaware, të hënën në mbrëmje, zonja Harris i tha stafit të fushatës se i kanë 106 ditë deri në ditën e zgjedhjeve dhe mbetet një punë e vështirë për të bërë. Shefi politikës së jashtëm të Bashkimit Evropian Josep Borrell i ka hequr Hungarisë së drejtën për të pritur takimin e ardhshëm të ministrave të jashtëm dhe të mbrojtjes për qëndrimin e saj ndaj luftës në Ukrainë. Vendimi vjen disa javë pasi Hungaria mori presidencën e radhës të Këshillit të Bashkimit Evropian, një rol në të cilin normalisht do të priste ngjarjen dhe pasdëmrimet për një takim që kryeministri Viktor Orban zhvilloi me presidentin rus Vladimir Putin në Moskë në fillim të këtij muaji.
Borrell tha se veprimet e Hungarisë duhet të kenë pasoja dhe se ne duhet të dërgojmë një sinjal dhe nëse është një sinjal simbolik. Hungaria e përshkroi masën si plotësisht fëmijore. Çdo 6 muaj në çdo presidencë të re të Këshillit, ministrat e jashtëm dhe të mbrojtjes së BE-s mbajnë takime jo zyrtare për të diskutuar çështjet më të mëdha globale me të cilat përballet bloku. Seti tjetër i takimeve do të zhvillohet me 28 deri me 30 gusht dhe do të mbahej në Budapest, por të hënën Borrell njoftoi se ato do të mbaheshin në Bruksel. Duke cituar komentet e bëra pas takimit me Putinin, në të cilin Orban akuzoi BE-n se ka një politik për luftës, Borrell u tha gazetarve se nëse doni të flisni për partinë e luftës, flisni për Putinin. Nga 26 vendet e tjera në BE, vetëm Slovakia ka mbështetur Hungarinë në mosmarrëveshje. Ministri jashtëm polak propozoi që takimi i gushtit të zhvillohej në Ukrainën perëndimore, por kjo ide u bllokua nga Budapesti. Takimi i Orban me Putin erdhi si pjesë e atij që ai e përshkroi si një mision paqe, i nisur disa ditë pasi Hungaria mori presidencën në Këshillit, që e pa atë gjithashtu duke vizituar liderët e Ukrainës dhe Kinës, si dhe kandidatin republikan për president Donald Trump në SBA. Takimet e Orban u dënuan nga udhëheqësit në gjithë BE-n. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kishim përgatitur edhe për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.